duke falendruar shumë që pranuat jeni, sidomos Agnesa Satja. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje. Uleni lutem. Dhe rahatoni, unë thash që Santjana për herë të dytë, sepse intervista e parë ka qenë shumë virale, një prej më të shikuarave në televizionin tonë. Për që ata erdhe prapë, shumë bukur vë dokeni dyja, Agnesa mi mbrëma. Faleminderit shumë që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. A po te pikpytja më ardhë, një intervista më ardhë, në emision, apo morë me siklet? Pak po. Okej. Okay, ju valla parë se morë nuk pat, veç tash pak parë se me hi. Pak parë se me hi në emision, ha? Okej, ne i stati kemi folur shumë, kur keni qenë në studio, po ka kaluar disa kohë, kështu që të regon pak si ke qenë gjatë saj periude, qa ke bo? Të punu, si gjithmonë, dhe më thonë e pandalshme, të pushu ka pak, e ku morë tash vetën mas bigot, ma mirë, edhe super. Edhe erdha me të po apet, se një që ajo intervista por dhe zi shumë, tash pëse jo. Pëse jo, dhe njerë më si për më thirë. Okej. Agnesa të ka njofur njerëzit, por kur hyren Big Brother pastaj, nëna e Santjanës, imbushe portalet, imbushe rjetet, të rgom kur të është bëftesa për me hyrë dhe me taku Santjanën brenda, e ke para mendu kështu? E ke mendu që të të bëtë aqë shumë buj? Jo, nuk e ku mendu. Po bo një buj, nuk e di. Që u diskutu shumë. Nuk e ka mënu që bua qaq, Agnesën e njojnë para meje. Po, a daj që ta në pobis, po të ke marë Big Brother që shumë si format. E jo, ta është ma shumë, në nësante. Okej, të regon pak gjatë kohës kur ka qenë brenda, kur të ako ishin njërës në rrugës, e që ka tha ishin? Po, ka pas shumë komente, dhe më thënë shumica më kanë thonë bravo, shka ki rritë, se u konë shumë, e sinqert, u konë shumë, ka full shumë, nuk është nëllë, s'ka posë që nëllë, dikosh, së dorëzu, por... Edhe, ma shumë ku marë lavdota. Okej. Se u konë shumë e sinqert. Në regullë. Kore ki pati lojnë e brenda, lojnë e saj brenda në shpe, të rekom t'i pak qësh jenë dje. A ka qenë 100% Santjana brenda të regona? Po, ka qenë Santjana vërtet, qështu të është edhe njetën reale kjo, është drejt për drejt. Nuk e interesan a i dhnosh apo jo, shka ka të thëtë në sy edhe paq. Këta e ka vlerësu edhe publiku realisht, Santi. E ka vlerësu mënyrën se sa je drejt për drejt, njëjt i edhe sat, njëjt i edhe në intervista, po të ka kushtu kjo? Po. Të kushton, sepse lojrat edhe pastaj gënjeshtrat benda reality show janë shumë shpeshta, tek një edhe mësumi po, po me qene drejt për drejt edhe me i thënë gjitha në ftyrë, unë jam njësë me ato që nuk unë pas qef me ndru se është reality show. Edhe ku më hinë që ashtu që shumë unë e tamon, edhe ku më pas qef me po njerë se nuk është nevoja me full mas shpinës e vlo. Më nëshme ato njerët në sy, pse përshkanë për full mas nej për mas, ato dalin dikur. Edhe unë jem si tipi shumë e drejt për drejt. Po aty më ka kushtu shumë. Se e ku më pas që shumica aty e banorëve mas pari kanë qyrë kamerat, mas e kanë full dishka. E muaj sa nëm pëngën tepër. Edhe pse nuk jam pishman, ma mirë është më konë qështët, se më konë më lujt, jo shka bona, tu i këqyrë kamerat, më s'ta bëjnë a i gjest, ma mirë është më konë vetë vetja, reale dhe sinqirë qështu qështu jam. Edhe më pëlqen që publiku ma ka vlerësu qëto, se se cilin njëri që të akojnë rrugë ma vënë bravo, ma jo pindorën, se ja ki thonë njerës vënë sy, sa ki i cjegon. Edhe i falendroj shumë që ma ka vlerësu qatë pjesë. Tërdej sa regjia po më dimon me një fotografi, ke të rguar Santi edhe brenda, për ke të rguar dhe intervista, që Agnesin si nën nuk e ke vetëm nën, e ke edhe shoqe, edhe shumicën e gjërave i këte i kaloni dhe i e bë një eksperiencën bashk. Të rgom, qëka është gjëja më e madhe që keni të përbashkët? Qa keni të përbashkë mësë shumë të një pikë që e një identik njëjta? Ja, na jemi kretë njëjtë kështë. Dhe që unë jëmë pak ma nervoshe se nona. Do me thonë nona e më balancin. Karakterin do me thonë e kom komplet për nënës. Se është edhe kjo qështë e vendast, është guri, nuk dërzohet para asë një sendin të edhe e kom marrë do me thonë e kom pas role model edhe e kom halo. Kretë sanat i kalujnë bashkë, e kom shoqe, shëk, motër, vla, bab, nun, kret. Santja ka qenë me këtë kokëfërci, po të ebi? Po, që është ka qenë me kokëfërci edhe jo me kënoqë nëse ku ma rritë, me rritë në qëtë mënyrë. Jo më nu se e kom ditë bab s'ka, vlo s'ka, motër s'ka, dhe më thënë, unë e jam roli kryesor të kjo, edhe du të më pas pasqyrë për para. Më thënë, e kom lujtë rolin e burit, të
moshkullit, do më thonë babes, të motrës, të nanës, krejt, për me mësu këta që më përball me jetën, se jeta ka sfida të ndoje. Shumë e vërtet, pëso është e vështira, Agnesa, kjo, për shambull, sepse, si do mësë për vajzat, është ma delikate rritja, është ma e vështirë, të është duke e bërë punën që e bërë me gjitha angazhime, me stresin, me përgjithsinë e madhe, e bënë ende më të vështirë, më për kujdes për një vajzë me e bogati për botën e jashtme, për njerëzit, për ballafaqimin. Është shumë e vështirë, po më ka ndihmu pak edhe prindrit e mi, po edhe pak këto profesioni janë, do më dhënë e ko majtë si kur e në trysnin, telefon jëmë ka të shokë, tu jëmë ka të shëtë. U konë në bikëshyre, no, në 24 orë, do më dhënë. Edhe nësë unës jëmë konë, ka po një kolegi jemi, apo një shok jemi, edhe do më dhënë e ko në bikëshyre në të në mënyrat. Që kjo desa tritit edhe ta kupton se shko është të mën jeta e jashtme. A e ka kuptu e ndë? A e ka kuptu. Me gjysë gojë që vëllë, e ka kuptu. Jo për punë e ta që din të mën se shko është jeta jashtë. Okej. E kom tipin vetën e që shtot edhe unë e falendroj shumë që për një mam ka këshirë shumë edhe unë më mësu krejtë sanët. Po apet, diqysh njeri i bënë do sanë edhe shkaj me në vetë se... Pavarësosh dikur. Po, abiden edhe pse unë e deri në fakultet nuk kom dalë. Se ma bëjke nuk je gatshme ti me dalë, halo. Kur kom hi në fakultet, tash mund është me dalë, se tash je pjekne e rritne. Po, ka njerë e boj nervoz, veç, i kalon. Disa për këtëre sfidave i këtë rëgu dhe në branda, që pas taj për publikum ka qenë shumë interesant. U këta ishe shumë rapa në kohë, kër e kon fillore, kër e kon të mest men, shokt, klasa, kështu që po besoj ka qenë e mirë si eksperiencë me të rëgu brenda në Big Brother, por njerëzit e të pasaj edhe e kam pranu. Kështu që sot raporti ju i të rëkom pak qysh është. A e pyt për gjithë shka? Për vendimarje? I kalzaj për gjithë shka, po. Kur të kam dishka që nuk jam e sigurt, e vest. Shka për më dhe më përshto, a i njëri vendosa për të vetë, se ta që jam pjek, po. E kitë në mendimin e saj. Gjithë qysh, do më thonë, për shdo sanë që mu ndodhë, edhe nëse smudhet me mëzgjith kur gjovish, kur ta tirin telefon, i thëmë qështo ka ndodhë, mdoke që kryet gjysa e punës, veç kur ta din kjo ndoke që është gjithë shka në regull. Se nuk mu jemi mësu, jemi te për të lidhme. Unë e flej halo me nonën. Nuk mu jemi jarë në pisaj. Agnesa, po besej eksperienca e Santianës në Big Brother ka qenë e fështirë për ty, sepse e mësu që kërë e sheqë është po reagan, kërë e sheqë farë po vepran, me i shkru se me thire dhe me i këshilu. Sa ka qenë sfidu se me panin 24 orë brenda Big Brother, edhe mës me pas mundësi me folj me të, mës me i tregu, mës me... A ka pas momente kër e bo nervaz, kër e mërzit? Ka pas shumë momente sa që kom bisedu dhe me televizorin. Të thonë që so ka folj dikush për ty ose pse bone këta, pse bone ata. Vesh në zaj isha vetën të folë me televizion, thashëm. Ma fështirë ka qenë për këta që në konë jashtë une që e konë pas me dhe ato, ajo është shumë e përtushme, se dhe une se ishi dikush që jemi, isha të ranuke, tu i që shtonë. Sepse ne si publike kemi kolaj, nëse dikush folë keqë për ty, në kuzhinë, për shambull e shumë, ti nuk eshe, dhe pas ne kjo se në nërvëzot, qërë veç ka tasë. Nga thonë, kër e mdojnë, unë që aty unë konë nuk o që s'ku mujtë më konë kretë pjesë të shpisë minish ka përfolin për mu. Gjithë se si u konë eksperiencë e mirë, po e di që për familjarët e me u konë pak ma shtirë. Cila është gjëja por që ja këthën kur ka dalë prej shpisë? Më ka marrë molli shumë. Për shkat ka marrë molli më shumë ti për Santianën, për sa ishte brenda? Për erën e soj. Okej. Se jemi shumë të gjithë në Norvegjë, edhe pse puna jemen është që është kjo, ma shumë ka nëjtë më mamën, po gjithmonë manën edhe zemrën edhe shpirtin të kjo gjithmonë, edhe në telefon. Po, dhe nëse stakohëm, folim në telefon, aty s'kina mujtas në telefon. Je kone lumë të përgjithësisht me lojnë e Santianës? Jumë kone lumë tërë, po jo dhe është se sinceriteti Santianës ka kushtu shumë edhe të kjo edhe të une. Faktikisht. Po, mirë, kaloj edhe kjo. Por momentin mirë është. Vesh që do të ramu i so ka lajtë. Po, nësi jo kishë bëf testa dhe njera, e kishë do mirë? Jo. Wow, sa shpejtë si përgjigje. Po, përgjigje në tapë rap. Jo se... Të marrë me vetë, ta shi bërë që publikë edhe të bashkim. Pse, Agnes, jo dhe njerë, apo ka qenë një sfit shumë e madhe që s'kishe dashë me përjetu dhe njerë? Sfit, po, sfit shumë e madhe edhe... Nuk isha dosht një përjetu, që do që i këmë përjetu, sa kja u konë Big Brother. Sepse sa kënë është formatet e reja, ne si popo dhe si komentus, më shumë i para që i kujmë vajzat brenda këti formatet. Se si mërësëm
burat dhe djemti kursejmë pak më shumë. Jemi shumë të prirur që t'i gjykojmë dhe t'i parajtë gjykojmë. Vajzat dhe t'i shtypim t'jente ko. Sakt. Ju e dini këtë dhe më smirin nga puna që e bëni, po çka s'ka përshu më shumë t'i nga komentet dhe nga komentet dhe nga diskutimit që janë bërë rrjetet sociale për Santianën? Në cilin pik nuk u pajtoj shumë, u bëjshë nervoz? Aha, ka shumë pika. Po, ta thëm një koment që më kalon për shtypje shumë. Thuma. Më kanë shkru shumë komente në mesazhe, po një komente një nane, s'dua t'ja përmend emrin, ma ka nëmë edhe borkun që e ku mojt e në bark, tha ma ku të qoftë borku që e ke mojt. Më thonë që aja më ka shuku tepër, se si në nanë vetë dhe më ma thonë ato si ku kush e di shka ka bu kja. Aty është, problemi është se na që nuk e kuptojmë reality show. Është shumë problem. Jemi shumë mrapa. Vetë fakti ku thotë reality show, ti duhesh mi di që aty është një person real. Kjo ka qenë reale. Pa marë parasysh lojës që shë ka lujt, aty hi me fitu. Edhe nuk besaj që një femën para kamerave, bëndi shkat keqë kërë edin që në të e patë gjithë. Agnesa, mirë mirë që e ndave këtë mesazh, sepse pak flitet për këtë pjesë, sidomos kur është vetë një nën që jep një koment të tillë. Një nën që ka lindur dikë dhe bën një koment tjetër për një nën tjetër, është shumë e dhimbshme realisht, por kjo është pasaj fatura që familjarët e paguajnë kur e kanë vajzën, djalin, bashkëshortin dikë brenda reality show që është vështirë me komunikuar, vështirë dhe pastaj prind nuk janë përgatitur. Për agresivitetin e rrjeteve sociale. Nëse ti edhe ti vendos me bosi loj, nëna nuk është, motra nuk është, vllau nuk është. Është pak problem kjo, kam thonë edhe herën e kaluar, nuk është që ma ka një për vete, se unë e di çfarë personi jam, edhe e di çysh luje dhe çysh jam Santjana, po ja kisha dertin këtë nëse disha që unë të vërshu, edhe mu do shta adhonë mi të se këto, më vjen njash zakonisht kja që kur marë mesaje prej femnave, që do më thonë më fendojen, folin fjallë prej matë ndryshmeve, se unë që ato nuk e kisha bukur, edhe nuk e kom bo asë njëherë, okej, mu mundet mësë më pëlqy, mundet mësë më pëlqy loja, po jo me shku dhere me një pikë, so mu prek, do më thonë nana, gjyshja jeme, familjarët e me, edhe me folë fjallë për matë këqijave. Unë ato se kësha bukur edhe nuk e boj asë njëherë, se jem femen vetë, edhe kom qefë më bështet femna, pa marë parasysht, qka ka buaj e femen, unë e gjithë kom më konë që aty për ta. Kom i asgat dorën, do më thonë. Edhe nëse s'mu i sanë me bo, bile një koment kash nuk ja shkryj. Ose nuk i shkryj heq. E mojnë vete, po jo mi vërshu, mi sulmu, momenti që, do më thonë, një moment që t'vjen, ty jetu e pa një foto, hinë, shkryjnë, gjithë shka, do më thonë, që kam bënë shumë për shtypje. Si feme, nuk e kom bo asë njëherë edhe nuk e kësha bo kur, nuk e di pse. Ju kësha thonë, shpërndoni pak ma shumë pozitivitet edhe dhe ashtë është papare, bre. është papare, duj një njërës të vlo, pra në ashtu që shjanë. Nëse nuk pëlqen, mos komento. Mos komento heq edhe kush jeni jo me më gjiku mu. Vetëm Zoti më gjykon. Nuk mundet kërkush tjetër më gjyku. Qyshone nuk e gjykoj kërkon tjetër për veprimet që i bën. Secili njeri e merr përgjegjësinë për veprimet e veta. Nuk është nevoja me shkru, domethënë, lloj-lloj komente se tek e fundit ashta a bën keq mundi çat njeri. Mu jo, se unë mësu, po çka për shembull nana, familjarët e mi kanë prit pak më ndryshe komente tek shija që i kanë ardhur. Po jam falendërues edhe për ato komente të mira që nuk e harroj asnjëherë që vijnë çdo ditë. Po, mos ta lëmë këtë pjesë anash. Jo, edhe për një mamë bojnë mundi shumë mirë, kanë jam i mushin sytë me la, dhe më thonë që ka njerës mirë për një ma, dhe që më vlerësojnë si Santjan që jam, si person që jam. Dhe më thonë, gjithë dhe ditë qindra mesajë më vinë, një story e qësë më vinë, edhe më nona më ju këthy, më ju ka dhu që se jam të i po, dhe falim diri shumë që për më vlerësojnë që shë jam më ne. Okej. Agnes, a ke shiku të në kohën? A ke mbet pa gjumë? Ko mbet pa gjumë, në dhashtu jam pa gjumë. Okej. Po, nuk u mujtë të në kohën, për shka këtë punës që e ka. Po, shka ka pasë interesant, mi ka ndërgu në telefon, edhe i kom për cilë dhe në telefon. Edhe nuk ka ikas gjë? Jo, nuk më ka ikas një sanë. Mu më kalion shumë për shtype kur ke i brenda në shpe dhe në takimi që ke pasër me Santjanë, e ke dhenë mesajë shumë të forta. Po. Edhe pas ta e ke stimulu që të vazhdoj lojë nësaj ashtu si është. Të më thonë ke ditur se qëfar të thuash dhe qëfar mos të thuash. Pasta edhe publiku e ka vrejt këta dhe ka qenë për takime më emocionuse që ka ndodhur brenda ati edicioni. E më ke mendu shumë se qëfar të ti thuash? Jo. A ka qenë gjitha spontane? E gjitha ka qenë spontane. Nuk e kom mendu. A ty edhe mi mendu të hupin për. Unë e kisha me shku në punë, po më serën, si shpet e shpet. Okej. Për shkak një video që u hapë shumë jeta e kësej. Po, po, po.
Edhe më duhet më shku shpejt, më thënë nuk më pas se kohë më menu se shaka më folë. Okej. Se kur t'kisha menu, kisha pështjelu krejt. Kështu që e më mirë pjallu spontanitetit që ka të mbjen të thamë. A ka poshë një moment zë Santianës brenda që ke kesh shumë, që e kesh ju shumë, që e knash? Po, e më knash kërë e thejke në ftyrë njëzë. E prita. That's my mom. E prita. Edhe dhe isha, yes. Që kjo. Që kjo, ok, shumë interesante. Tregova momentin më interesant që e keni të dyja bashkë, keni kesh me Lot Santi. A ka ndonjë moment? Po besoj ka shumë janë panunit, po për diçka që është e pranueshme edhe për publikun. Hajde, ose një udhtim, ose ndonjë moment, ose ndonjë. Kungo. Atë. Hajde, ja. Ja, një keni me ma thonë. Kjo e ka që ta është vonë, e po ta qenin, e kumë pas një qanë. Okay. Edhe ai shumë i gjallë edhe u rrit shumë, edhe nuk më isha mi la vetëm edhe i thash hajde një mom, po ish ora edhe 15 në 8. Okay. Unë në 8 kisha me dojlë, edhe u dashtë mi vesh pijamet edhe mi la qanin, sa i të bëjke për botë. E kërkohë me ndimen? Po, okay. E morëm, na, e morëm dyja, ta e edhe i runë, maju në tushin, maj kjo qanin, ja besha jo, merë ti tushin, ama mu qanin të undrut në gjujtja ato, të bom, qod në kret. Do të ulatë edhe jo dhe qani. Të rrët bashkë, edhe qatë shumë kumë kesh, do me thonë se kjo dhe bu nërvëz. Dima që tashtë i muta. Pitbull, okej, s'ta shë kuptum rastin. Na tregoj racën e qenit. Jo, bre, nuk është ashtu. Që ato dhe më tonë e majnë, mas ajo i ko pak pare se me hi, edhe mas e kur këm hi nuk e ti, se ma shumë do këtë e këm bu nërvaz. Edhe ma shumë t'i kesh më mu se në shpesh i dhe gishtat të i dhenë gishtat e komës. Spjegona pak Santi. Okay. Pra nona për që lodhe shumë, do më thonë kur qohët për i gjumit, qohët pak të rlapsh. Në ke ka shumë vetër këtë ova? Jo, të i njek, cep, do më thonë. Edhe më hapëm pse kilon tavolinë në qëto. Tavolinë ashtë aty gjithë, do më thonë, kretë jetën ka nëjë që aty. Kjo më hapëm pse kilon këtë ova që aty. Aje që 20 vjetë që aty. Ok, nuk e prita. Edhe një 2-3 herë i ka pas gishtat në kjes. Ok, sot nuk patëm si rasti, jo, jo. Jo, se ta së duna mirujt, tu jetë ka dalë, ka dalë qëtë. Sot nuk patëm si rasti. Ok, tregojnë që shka qenë Santi si nëzënëse, si studente. Hajde. Prej a, për klasës por në më thënë, deri në studime, kjo i ka pas këtë notat 5, studime 10. Më thënë, nuk e nëzënëse shumë e mirë. Sarë jem shku në shkollë, nuk kanë pas fjallë, do me thonë, për ta se është shumë e zgjutë. Ok, do më krenuar dhe ke qenë mledhet prindve. Po, për mledhet prindve ma shumë ka shku gjyshi kësa i bëdha jam. Ok, në lego. Po, do në kërë jem shku, sone, jem shku shpesh ku kjo nuk e ka ditë, me këqyrë ditorin, mësë ka mëngjesa, mësë më ka rajtë për nëjë notë, po nuk ka ndodha ja, do me thonë, gjithmonë më ka të regu të vërtetën. Edhe së dhe shashtu shqyqër, po u kojnë në zonë se shumë vëllore. Ja, se për këto pak e di në pëshe. A shë zonë se shumë vëllore, se kam su. Si ka artë prej shkollës dhe me thonë, e kom detyru me i bo detyrat me njerët. E isha bënin detyrat, atër e ki kuhën e lirë, me lujtë. Edhe atër e mësoj këtë tempo, edhe ka vazhdu. Po shka e ka pas një, kur mësoj ke i ke në dhomë, pëshel ke dirën, edhe me zo. Dhe isha me i nonë, për t'i letëzu për vetë, jo për krejtë shpinë. Ani dhe ju informoj isha dhe ju dhe... Se kure tua me zë, në bulitët ma letë. Po, kja me zë, e ma i ke në mansu. Jo, për ndrysha dhe kumë diplomu e para prej studentëve në Universitet Prishtines, atë një 10 patëm diplomu për krejtë. Qashtu, Santi, tërgo mi qëto se njerëzit... Po, se nuk e di... Po, në Universitet Prishtines dhe ga filologjek, dhe më thonë anglishtën e kom përfundune, dhe që atër kur pata diplomune, veç 10 patëm diplomu, dhe më thonë dhe studentat matë mirë shenë akun. Okej. Po tash nuk mirëna me profesion temin fatkecërsh. Okej. Agnes, përdu më ndarë të këtë diçka tjetër, nuk mund të flasim për punën që e bënë, shkaku etikës dhe profesionalizmit, por do të flasim në moment tjetër, por sot do të flasim krejt diçka tjetër. Jeni grua e fort që mbi gjitha ja ke dalë vetë, pas ta i tërgove dhe si nënë dhe si babat njëjtë në kohë. Që të bjen nga puna në teren, base edhe nga gratë e tjera, a është shtirë me qenë nënë në vendin tonë? Cila është pjesa më sfiduese, ndështëta, ku të pengon një realitet i shoqërisë tonë, se qka të pëlqen di qka të shoqëria jonë? Hmm.
dhe shkam pëlqen. Pas shkan fillu më vetë disu, po momentin kur unë kom fillu, do më thonë, me punu, shushnja jonë nuk e ka marrë bashkë mirë ato, se si femën edhe thashtë dhe ma herë, se femën krejtë mundon me shtypë. Më thonë ti dush më kona jo, më jopë vetit forcë dhe më thonë unë ja dalë, shka ko kjo moshull që unë e se kanë. A e kuptohet, fuqia moshtit është ndrysh, a e kuptohet krejtë. Po mund është me dalë, nëse dënë, mund është më konë edhe e fortë, edhe mi dalë gjithë shka. Në kryë. E thaj shumë mirë këta, sepse doja ta kisha si mesaj, sepse gratë të cilat janë nëna, të vetë me paragjukonë shumë vendin tonë. A, jemi të prirur t'i paragjukojmë, pastaj edhe t'i fajsojmë, edhe t'i fajsojmë. Keni qenë dhe vetë e paragjukuar. E më konë edhe unë e paragjukuar, po nuk ju marë për të matë pjesë. Edhe mirë ke bë. E në kuhën, dhe më thonë, kër unë e jëmë do, që ku marë vojzen, ka posë paragjukime shumë të mdoja. Po unë e ku më posë krahë baben. Më thonë, më ka një mu shumë. Fillon pak fjallë të dhe taj me ndiku, dhe sa do është të me ma hek qike, me ma qunje të morë në Prishtinë, se ndikoj shëqnija. Pak të kjeshtë në natë ku, kur ka do është bobi minë që këto një të morë, unë më konë shumë keqë, konë shumë smutë. Ma shumë më konë pa vetë dje, se sa me vetë dje. Po kur danë zote, danë. Kjo ka fillu me folë nën mujsh. Nën mujsh i ka eke edhe pelenat në atë kujën ku nësë ka posë pampersa. Ka fillu, ka dorë zotë që ështëto. Edhe kërë kanë marë mi qu, kjo i ka thonë dhe shka që se ka të regu tash, se të regu e asunë për dhe sa kjo nuk dojnë. Më regu. Edhe e ka kësu ju atër bobi. Unë e ku marë vesh, mas i kje i ka bo, 6 vjeqe. Më thonë më ka të tërgu që ka ndosht me ma hekë unë së kumë ditë, që më kanë shumë smutë. Po atëherë nuk e ka hekë për qofës. E ka majtë gjithë mënë në qofë, se e ka ndosht shumë atëherë. Po që kjo është një janë që ndikojnë tru deshte apo nuk deshte. Në vendije ndikojnë, sepse rreti jonë, mentaliteti jonë. E në atë kohë konë shumë keqë, se u konë 94 ta. Edhe tash është. Edhe tash ka parajgjykime... Parajgjykime ka dhe nuk ndole në kur, po është ma mirë që nësë mi marë parajgjykimet. Ma mirë është. Bone zbone, i e parajgjykime. Se kje femen. Ti është femen. Po që kjo më pengon mu se... Jo, unë jam femen, unë jam femen, në sretë kur në kur. I e femen, po dush më gonë edhe burnesh. Ja delë. Ja delë, po deshe ja delë, zbënë më dorëzu. Palim djerit shumë për këtë mesaj, nëse mundër vëtëm e mikrofonin me regullu, sërpëse regjia për më thëtë, mirë, në regull. Këto sfida cilat nëna i ka kalu, për ty janë dështa sot të duken shumë të leta dhe jeta nuk në përgadit shumë për shka ka me në ndodhë. Edhe po mbelqen shumë që të rikoj si mesaj dhe po mbelqen që një burë ka qenë brapa saj, baba i saj, cili e ka shtuje dhe ka qëndru brapa, se ku na neglizhon familja, bjem shumë tokë. Po se s'ki kam jamajt, se familja është e shajt edhe kur të përkra familja, ti e në gjeni mi dalë krejt botës për balë, kur e ki familjen. Kur nuk përkra dhe familja, mu vjen shumë keqë që ka femna që nuk i përkra familja për një vendim të vetën që dënë mi mojt për jetën e vetë. Du të mi përkra, është e jotja, duje, përkrahe, se ma më nësi është lumëtëria a fëmisë tënë, se sa shka folin njerës të tjerë. Që që mu, unë jem shumë falendëruse dhe ndaj gjyshit, e si nuk jeton më, po... Po përvarsisht që asë nëna, ti nuk përdojnë me ndasë që fare këtë thënë, po përse ka qenë diqka që e kam diku shumë, dhe ka prejkë që... Po, e kam diku dhe ka prejkë gjyshin shumë, ajo fjallë që ja ku më thonë, dhe jam jarë zakonisht falendëruse që për një mamë ka më ka najtë gjithë më në ofër, sa ka qenë, dhe më thonë. Regu. Agnes, momenti më i lumë tërë cili ka qenë? Në gjithë prinderimin tëndë? Përveç ardhjes njëtë Santjanës. Sa kjo shka thonë? Sa, ma mërmendja, po si li ka qeli moment tjetër? Orde, njëtë e kësaj që ma ka ndryshu kuj tjetën për mirë, e lumë tërë për këto në jam gjithmonë,
Nuk e di, këtë momentet janë të lumë të rama këto, nuk e di, nuk kom diçka që veçoj se këtë i kam të njëta. Më thonë e falendroj Zotin gjithmonë që ma ka jopë këtë dhurot. Zdi, unë pa këto, s'kisha mujtë me të. Oh. Ja. Po besoj ka me qenjën për intervista më të bukra për mu, sepse... Edhe për mu se si nakon as janë intervjuet. Si nakon as janë. Agnesa po tregohet shumë e sinqertë dhe çka po e vlerësoj shumë realisht, sepse po dihet nga ka marr Santjana, sinqeritetin dhe çënërit vetvetja, kështu që falenderoj shumë që po jap këto mesazhe sepse nuk është e lehtë, an para çetit në parë në studio live, ne diskutu bashkë me Santjana për herë të parë, po pëlqen shumë se si po shkon. Santi, që të mos përfundoj intervista pa disa pyetje të mia për ty sepse më me hatër po e mbaj Agnesën këtë rast sesa ty. Tregom, a ka ndonjë plan për televizion, për muzikë? Si po e shet të ardhmen, apo mundesh me balancu, sepse po të shojmë në përjetët sociali, po ka diçka konkrete? Ka pas diçka për televizor, po nuk e di çka ndodhe, do shtoj plane, me gjithë se, po, unë kom plane. Ka qenë një emision, plan konkreta? Po, ka qenë një plan konkret, po nuk e di çka ndodhe, edhe e murdi kur tjetër, se unë apet dalë në zana fil, do me thonë që nuk muj pa folë. Edhe pse po, ta shkoa diçka tjetër, jam thua mendu, edhe shumë shpejt kemi më pa në ekran, se nuk heki unë dorë pi ekranin. Që tash komentet kur të më vijnë, ke thonë Big Brother se nuk i më dal kurrë në televizor, pse pi han fjalët e tua. Marrë ti Big Brother ke thonë që e du televizionin shumë. Unë e du televizionin shumë, po aty çat shumë u lodha, o vëlla, më nxis për çam e dal, mu kry dhe më sum mirë një herë, po e di shumë komente më kanë shku. Ti thonë që shto pse tash po dal apet, o gjithë keni më pa. Gjithë kini me më po në televizor, dhe e u sot dhe. Agnes, a tërgom dhe një talent të Santjanës që nuk e din publiko, ose që nuk e ka tërgum Big Brother? A kënë të një talent? Pikturën bukur. Pikturën bukur, anë? Këto se ka tërgu. Nuk e ke tërgu, okej. Unë edhe në kurs vizatimit më. Banë pikturë krejtë qyshete. Se, anon, shumë ka bote artit, Santi. Te muzika, te... Portretet i kam kështot për qefit, dhe më vizatun krejtë qyshete. Mu jo, gjyshin e vetë po. Okej, a e praktikon a e... Vala, ma ti jo, po më pëlqen shumë. Se kom qef edhe me bo make-up, do më thonë më pëlqen arti, piktura. Keshë ko me artë kjo edhe me kërcim. Okej, edhe me kërcim, po edhe me këndim. Një pre video mos shumë t'i viranjet këtë kanapes këti edicioni, ka qenë kur Santjana ka këndu live në studio. Që që ka pas edhe komente, në të mpinë komente që me botin një kongu, se me hynë studio, se me putë muzikë. Mu më pëlqen muzika, unë e du muzikën shumë, po ka njëherë më doke që jëmë të ju shpik zanatit, thash edhe pak ma herët, edhe pse së është që s'kom zo, moj me këtu. Unë mendoj që gjitha ti ki elementet që me qenë një figura dhe muzikë, ma ti dëshmu që din me këndu, kështu që... Në ashtë asë shpeti më shenje dhe me muzikë. Se e di që ti nuk thush shumë kolla jo. Ama sot s'ko me shtime këmusat, jo. Jo, jo, ja. Ashtiroj ma to njëherë, është ajo. Njëherë kemi mdu. Herën tjetër në studio. Okej. Keni ndonje plan për bashkët, ndonje film ose diqka? Njovet ose muajt në vazhdem? Kur mundëm me marë pëshim kjo po, unë e jam në dispozicion. Kretë varën piksoj. Ka busi. Nga bosi. Okej, a keni ndonje dëshirë, ndonje shtetë, ndonje diqka, jemi pa viza, jemi kështu, keni diku? Valla, unë e kom qëtë me shku në Spanjë, edhe kisha marrë me veti që aty në për të kësit valzimin që. Se e kom pas marrë njerë, marrë njerë, pat me jetë ullë, bishtu më këqyrë. A nënë dhe tikë të kjo pjesë që ka qëtë Santjana valzimin në muzikën? Po, normal, se me valzu, valzë edhe unë, kjo ka marrë prej neve. Shtu që nuk kom pëgën valzimi se valzë edhe vetë, po jo si kja. Jo si Santja. Nuk valzën latine kja. Santi, po besaj që publikut po i mungon Big Brother që ka përfundu edhe po i mungon ti si personaj këtë rast. Qka ka disa për komenteve që... Më shkujnë mesajë. Qka përdojnë? Nga ka morë molli me të poshë shu qarqë. Me të anë i piskame. Me të anë i piskame, të anë olë mikrofonin. Po e temë publikisht ka qeni casting shumë interesant. Shumë. Ka qeni që edhe njerëzit tash po i merë molli, po besej që duesh mu këtë interesa shumë shpej. Ose jenë mësu të nga po 3 muaj dhe dhe nërmali s'kima, se shka me bo Big Brother, ku Big Brother s'ko njerë. Po, këthena une, shumë shpet këthena në televizion. Që të ruaj pak edhe anën time profesionale për pytje që më kanë ardhur, në për shumë intervjista nga personajë të ndryshëm, vazhdojnë të përmendet emri nga për personajë tjerë që kanë qenë Big Brother, kendo një komenta, apo ishe ose, apo mirësh më, po folë me këtës, po folë me atë, cilë është qëndrimi? Jo, valla, nuk po mirë në heq, me që ata që kom najt gjithë halo ri, Besin, e përshëndes, edhe Brikin,
Odrin Ilirionën, me të tjertë nuk kam nai farë kontakte. Edhe nuk është që jem të mirë, jem të mirë me punë të mija ma shumë. Tash, mas Big Brother-it bolë, jem mirë me ta 3 muaj. Tash, dhëna u mirë pak me vetën, me punë të mija. Okej. Unë nuk naqa shumë sot në studio. Pse kalun minuta shumë shpejt. Shumë shpejt. Kalun minuta, su që falendroj shumë që ishë në studio, Santi. Për herë dytë, po s'po ta qore, pa të marë. Jo, s'ka lidhe më shumë nëci. Po e qore për publikun e kemi pasur vetëm nënën e Santi, Santianin me pasë në studio, po ndodhe që ndodhe. U larguan nga shpia dhe tash Santi tash ma ki bosh, tash marë bashkë me nënën dhe që e bosh dhe pranoj. Falem deri shumë që ishë në studio. Falem deri për ftesën. Ishte knaqësi. Më shumë knaqësi.